O s'ki frik, banu njëri lirë. Kush e di se çfarë planesh ka Zoti me ty. Mos u trishto përballë dëshpërimeve, situatave të ndryshme. Përballë atyre projekteve të cilat munden më qartë dhe me marrë një orientim ose një drejtim tjetër. Kur mos o dëshpëro, asnjëherë mos të fiket zemra, mos paket fryma, sepse në kjo se diçka mungon sot, nesër Zoti ka me bo shumë më të madhe, më të bukur, më të fuqishme, më të jashtëzakonshme. Nuk të merr Zoti gjë, as nuk të hek gjë, në kuptimin që nuk të lën dur bosh. Asnjëherë Zoti nuk të braktis në ato vendimarrje të mëdha. Ka me kenë me ty gjithmonë, afër të jetë, për me të dhënë më shumë se ç'mendon, se ç'dëshiron, se ç'lype, se ç'kërkon. Zoti ka me dhënë gjithmonë më tepër, sepse është një Zot dashnie, është një Zot jetët. Ti vetëm mos ki frikë, sepse frika myt vullnetin e Zotit, e planin e tij në jetën tënde. Do të thonë të bllokon ty e nuk lën për mu realizuar ashtu sikur se duhet.